Për të marrë më shumë detaje rreth aksidentit të djeshëm, Report Televizion ka siguruar edhe videon e aksidentit. Ky është momenti, video e siguruar nga kolegu ynë në Durrës, Aldo Mustafa, momenti ku pranë zonës së Kënetës në Durrës ka ndodhur dhe ky aksident ku humbi jetën një 50 vjeçar. Përshëndetje Aldo Mustafa, cilat janë informacionet më të fundit, ndërkohë që sapo ndoqëm edhe videon që ju keni siguruar? Ju përshëndes atëherë përsa i përket ngjarjes së ditës së djeshme, ku një 50 vjeçar ka humbur jetën pranë zonës së Ish Kënetës, duket se një drejtues automjeti i cili ka qenë me një shpejtësi mjaft të konsiderueshme përsa i përket asaj zone, ka aksidentuar jo vetëm shtetasin 50 vjeçar, por edhe një kalimtar tjetër të rastit në këtë rrugë, ndërkohë që duket se nga vendi i ngjarjes 50 vjeçari është dërguar menjëherë nëpërmjet ambulancës së Spitalit Rajonal të Qytetit të Durrësit drejt spitalit për të kryer kontrollet e mëtejshme, por gjatë rrugës për shkak të plagë vetë marra, ky i fundit ka ndëruar jetë, ndërkohë që shtetasi tjetër është shtruar dhe gjendet jashtë rreziku për jetën. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 5:30 minuta të pasdites së djeshme, ku një automjet ka hyrë në krahun e kundërt të drejtimit të automjeteve dhe është përplasur më tej jo vetëm me le të themi me bordurat që ndodhen në rrugën e Ish Kënetës, ndërkohë që ka bërë edhe një devim dhe manovra shpejtësie, të cilat e kanë çuar këtë të fundit të përplaset drejt një pike karburant ku ka rrezikuar edhe persona të tjerë, por që fatmirësisht të gjithë janë jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja ka qenë e ndodhur rreth orës 5:30 minuta, ndërkohë që nga vendi i ngjarjes menjëherë autori i cili ka drejtuar automjetin në këtë mënyrë të jashtëligjshme, le të themi, duket se është arratisur menjëherë nga vendi i ngjarjes, është larguar duke bërë që policia të mos mundi ta kapi personin në fjalë, ndërkohë që menjëherë ka nisur kreha e zonës dhe deri në këtë moment ende nuk kemi një njoftim nga ana e drejtorisë vendore të policisë. Këta të fundit deklarojnë se janë bërë vëzhgimet e kamerave të sigurisë dhe gjithashtu dokumentacioneve për kalcet të cilat ndodheshin në automjetin e drejtuar nga shtetasi, emri i të cilit ende nuk bëhet me dije, dhe po kryen kontrollet për kalce për të bërë të mundur shoqërimin e tij. Gjithsesi policia ka identifikuar pra drejtuesin e automjetit që shkaktoi këtë aksident. Përsa i përket drejtuesit automjetit, vetëm të iniciale që na bën me dije janë ato SS të shtetasit i cili ka qenë drejtues në këtë automjet i cili ka shkaktuar humbjen e jetës së 50 vjeçarit me inicialet FG. Ndërkohë që gjithashtu edhe drejtoria vendore e policisë së qytetit të Durrësit ka njoftuar qytetarët që tregohen më të kujdesshëm në këtë aks rrugor, pasi ka pasur her pas here tentativa për të tejkaluar shpejtësinë normale dhe për të mos zbatuar pra rregullat e qarkullimit. Është një ndër akset më të rrezikshme të qytetit të Durrësit, ku ka pasur shumë humbje jetësh. Kujtojmë se disa muaj më parë humbi jetën dhe një vajzë po në këtë aks, e cila kalonte gjatë mbrëmjes së sapo kthyer nga puna në rrobë bashkëpsi dhe po kalonte rrugën për të shkuar drejt banesës së saj, por për shkak të le të themi vështirësive që shkaktohen në këtë rrugë nga ndriçimi i dobët gjatë natës, drejtuesi i automjetit nuk ka mundur ta shikojë dhe më pas ka aksidentuar të rend për vdekje, duke bërë pra që ky aks jetë një ndër akset më të rrezikshme në qytetin e Durrësit, përsa i përket qoftë edhe shpejtësisë së drejtuesve të automjeteve, por qoftë edhe të aksidenteve të shumta që ndodhin në këtë zonë. Duke marr shkas edhe nga aksidenti i djeshëm, por edhe nga aksidenti i mëparshëm që ju përmendët, a ka shtim të forcave të policisë rrugore në këtë aks, ku është në një zonë super të banuar, ku ka mungesë, siç e thatë ju, rruga, infrastruktura për shkak të mungesës së ndriçimit, sepse është kthyer në një aks ku bëhen sikur është pistë për të bërë xhirë, për të bërë gara me automjete, kush ecë më shumë. Në fakt, përsa i përket kontrolleve të pikave të policisë, ato janë periodike, janë në mënyrë të vazhdueshme në këtë aks. Në fakt, por që duket se është e vështirë parandalimi i aksidenteve, përsa ko nuk janë marrë ende masa të mirëfillta në këtë aks rrugor. Një ndër problematikat është që ndriçimi është i dobët, ekziston një ndriçim, por në fakt është i dobët edhe për shkak të lartësisë së pemëve, të cilat duket se e zbejnë ndriçimin e le të themi dritave që ndodhen në krah të rrugës, por gjithashtu nga ana tjetër është
është edhe injorimi nga ana e shoferëve të sinjalistikave rrugore, pasi është ndër të pakta taksa rrugore në qytetin e Durrësit, i cili ka është i pajisur edhe me semafor dhe sinjalistika rrugore dhe tabela të cilat tregojnë shpejtësinë apo le të themi veprimet që ndalohen në këtë aks rrugor, por duket se këto të fundit injorohen nga ana e drejtuesve të cilët vendosin të ecin me shpejtësi të lartë në këtë zonë. Faleminderit Aldo Mustafa për të gjitha këto detaje dhe këto informacione që na përcolle nga Durrësi dhe për pamjet e aksidentit që Report Televizion ka siguruar. Mirë.